tani. Shtrihem sepse kemi disa pista për të diskutuar dhe filloj me të parin Redionin, që ka një mënyrë shumë të çuditshme të bërit të gjërave. I thot Keldës pa merak se nuk të ndjek nga mbrapa dhe bën atë që askush nuk e priste e ndjek nga mbrapa. Po më ka çmendur. E përndjek më sakt përgjatë gjithë festës. Redion, më thuaj pak kur të lindi ty interesi për Keldës, dhe unë nuk e kisha parashikuar. Interesi ka qenë që në fillim i kam thënë, më pëlqen mendimet që ka, opinionet që jep, më pëlqen mënyra si i mendon gjërat, më duket vajzë zgjuar. Por nuk e di pse nuk ka besim ajo, ose ndoshta nuk ka vetë besim, nuk e kuptoj. Si ofendon vajzat e tjera, të shijon kjo gjë? Gerta, të lutem të pastaj, se dua të dëgjoj pak Keltën. Çdo kush ka gabimet e veta, kupton? Nuk është se më pëlqen ajo pjesa arrogancës ose normale, por pjesa si mendon gjërat, opinionet që jep, po. Pjesa arrogancës jo, nuk më pëlqen më të ofendoj të tjerat. Edhe pik. Ma mund ta kemi vëmendjen te çifti dhe Kelda. Te dyshja jo te çifti. Mos e devijojm. Për të gjithë kohën që Kelda refuzoi të ta jepte në fest. Për gjitha pyetjet që mbase nuk i morën një përgjigje. Për gjithë vëmendjen që e doje dhe mbase nuk ta dha në fest. Tani është momenti. Do ma japni një takim. Dhe Keldës dua të zbuloj pak interesin tënd, dëshirat e tua, çfarë pëlqen ti te Kelda, pse Kelda nuk për të përgjigjet do të njësoj. Nga ana tjetër e respektoj shumë sportivitetin me cilin e trajtove gjithë situatën, ndërkohë që Kelda vazhdimisht përpiqej të thoshte që s'kishte interes tek ty apo që shumë gjëra i dukeshin të tepruara, por ndërkohë ju lutem mos qaroni ju të dy. Me çfarë po shohun Kelda ose po bën të vështirën ose nuk ka vetë besim? Çfarë do të më thën po bëj të vështirën? A mund të themi diçka një batutë kur një grua ha popcorn edhe ti po e josh edhe ajo vazhdon e ha, dhe më thonë që ka diçka që po gabon. Ja hëngri ka me gjë të vështirë. Ajo vazhdon të hante kokoshkat e veta dhe i shijonte dhe ky i qëndronte nga mbrapa. Ky bëri një dhuratë dhe priste një puthje që ajo nuk ja dha. Ishin shumë. Jo fare, unë i tregova një pëlqim. Po vdisje. Thjesht unë kisha një pëlqim dhe ja tregova, ja vura në dukje pëlqimin tim që kam unë për ata. Bëre edhe shikimin si aktor telenovelash. Normale më jam. Ajde Redion, tani më sqaro pak për situatën me Keldën. Kelda, të lutem, dua të fokusoni pak tek njëri tjetri, ajo që pam. Dua ta di pse nuk ka besim Kelda. Nuk ka. Do të them për atë çfarë i thash unë. Nuk ka çështje besimit. Po çfarë çështje? Pëlqimi, nuk të pëlqej Redion. Shqip. Je shumë njeri i mirë, shumë djalë i mirë, po s'e më pëlqen ti çdo to që unë duhet ta kthej më s'e nuk më pëlqen më vash shumë. Jo më fare, nuk e kam atje. Nuk e shoh vetin as me ty, as kam lidhje me ty, as nuk, si ta them unë, nuk je fare në rrethin on my radar. Fare, zero. Në radarin tim. Kjo është në radarin tim. Kjo është reale. Ço të mund të do nuk mund ta bëj gjën kot. Të them tash, okay, se folit ti diçka ti pusha. Më duhet të fol diçka. Se folit diçka të mirë për mua, okay, e respektoj, por nuk mund t'jap një. Jeni në dy nivele shumë të ndryshme të jetës. Diçka fallco. Që të sa themi edhe pikë më mirë në fillim se sa. Ti futemi i diçka e kotit, është komplet kot. Redion, ti i beson se që do të Kelda apo jo? Jo, ti mendon se Kelda ka një pëlqim për ty? Po. Pse? Po e ka një pëlqim për mua. Okej, je delusion, no çfarë të mund të shoj. Am pastaj edhe më bëjtë, mos mbëjt se nuk do të kem gjëra negative. I besoj shumë. Më thuaj çfarë elementesh ke parë nga Kelda që për ty përkthehen në sinjale? Ajo merr frym. Pse të pëlqen Kelda? Ajo merr frym. Jo, ajo të lutem. Bruni flas ajo për gjigjën. Redion. Po edhe tek te kërcimi i pëlqeu shumë, domethënë bash bisedimet që bën edhe mendimet i mia i merr, opinionet e mia i merr. Kupton, nuk është se ka të ardhur në një sekti që mund kem për një. Po kjo është më sinjale, ç'a sinjale po pret. Kjo është thjesht edhe Arjoni bën të njëjtën gjë me mua. Dhe më thënë është, nuk ka asnjë ndryshim nga marrëdhënia që kam unë me Arjonin dhe marrëdhënia që keni ju të dy. Dhe unë e di që Arjoni nuk po pëlqen mua. Po mirë, në fillim kështu e si marrim gjërat avas-avase. Madje mua përqafon pa ja kërkuar. Po, dhe kemi disa vite që njihemi me njëri tjetrin. Jo avash, po. Dhe prap jemi po te ju, te e njëjta marrëdhënia që keni ju të dy. Por Redioni vërejtë diçka më shumë, si për shembull Redion.
Po mua kështu më duket, di unë qoftë un gabim, po dhe unë i kam thënë që pëlqime kam, nuk po them un jam i dashuror i shekullit. E kuptoj. Po gjithsesi un po shpreh pëlqimin tim, kupton? Po edhe un mendoj se ajo ka të njëjtën opinion për mua. Edhe ajo më pëlqen. Thjesht nuk e beson as me veten, nuk do ta besoj. Do ishte shumë më qartë. Më beso po e shtyp këtë pëlqim që paske për regionin. Po se jam mohon vetes të pëlqim. Ka frik në dashuria, po nuk e kam pëlqimin. Sa e sigurt je? Një bilion. Ai thotë që ti e shikon, që ti merr mendime. Jo, jo, kjo është pjesë. Si ta pjesë? Flas me njerëz dhe di ti respektoj fakti që është marrëdhënie normale qytetare. Ka mënyra si më ka folur, mënyra se si vjen është quiet, është njëri që pëlqimi dhe respekti. Po, është thjesht respekt. Kam dëgjuar ndër jo, kur ikë nga ajo fest nuk është se mendove për regionin para se të po kënda ishte në një cep aty me Gentin. Kur me Gentin, duke u sqaruar me Gentin, as e kishte më ndonjë fare. Do kaloj pastaj tek ai historia e agresivitetit. Po ndonjë të prallat e Gentit. Ti më mirë pranoje refuzimin, është më elegante ta pranosh. Okej. Muam pëlqen kë mungulja e regionit. Jo. Po se po i bie murit me koka më. Jo, është përgjigjen e asaj. Ai u thot, ai më thotë ti për shumë kë mungulja po. Është përgjigja ime. Joja nuk është një po më e vështirë, është thjesht një jo. Respektoj atë jo përgjigjen e asaj. Po, a do ta ndalosh këtë interes, këtë përgjigje? Të varet si vjen rrethana, atun e kam thënë e dua edhe një takim me Keldën, ja kam thënë shumë mirë, ja kam thënë më përpara se të shkonim te partia, ja kam thënë te vallëzimi. Je i vendosur që do ta marrësh ato takim me çdo kusht, Redion. Por do? Bëj edhe njëra çkelin e syrit? Bëj edhe një. Bëj edhe një. Jo, jo. Po bëj se disa fjalë kishe brenda asaj shkeljes së syrit më dëgjoj mua. Kështu. Po bëj bashkë. Jo, jo. Ama. Po një herë bën gjërat e bukura me. Po prandaj do të dalim me ty. Bravo, Redion, bravo. Ora bëj. Kelda, po ti mendon që do kesh një shans me Redionin në një takim jashtë studioje? Po, patjetër. Sigurisht. Do më lesh aty. Apo në të pikë trëmbesh. Duket që shikim ajo me. Nuk, no, seriozisht nuk më pëlqen mua. Shiko, lutem me çse jemi këtu ta themi dhe ne një mendim është. Një vajzë mjaftueshëm e rritur sa të dinë se do ka hapësirë apo jo për patur një pëlqim nesër për ditë vit apo jo. Është mjaftueshëm e rritur dhe ai kur i thotë ti s'ke vetë besim, në fakt donte ti thoshte ti s'ke besim. Mi pa, tani ne nuk e dim, Arion, në këtë pikë është marrëdhënia e Redionit dhe Keldës. Redioni vetë besimi, ato ndërtuar. Besimi se shko ndonjëherë duhet të kuptonin që fjalët marrin vlera. Ne komunikojmë nëpërmjet fjalëve. Kur ti i thua një vajze ti s'ke vetë besim, është ndryshe nga ti s'ke besim të unë. Kështu që mësoni të formuloni fjali të cilat mos t'ju kundërshtojnë, mos t'ju bëjnë, mos t'ju kryojnë armirësira me vajzat. Sepse ajo, në momentin që ti thua, s'ke vetë besim, ajo të grinë, të shqyën mishin me thonjë. Ja, mos po më grinë, ajo po qeshë. Po, ndërko, nuk është vetëm regioni që i shëndronë, ti nuk e ndimi. Eksperiencë jetësore, mjaftu e shumë që ti afrohesh Keldës, nëse ti do kisha në një marrëdhënie me të, ajo do ishte, po themi, babysitter jo, se nuk duat përdore etiketimet të tjera. Kupton, nuk të shë... Yes, të merë të trajnim me eksperiencë të mjaftueshme në jetë, që ju të keni po një nuk ka di bashkë. Ku e peti eksperiencën time në jetë që ka që sigur. Dalohet zemë. Me vërgjat që bukë bëjë skovër. Mos e gjyko një libër nga kopertina, që ti dhe ka. Seksuale, jetë seksuale. Po jo mi jo fare seksual. Dalohet nga direkt të gjitha seksuale, qëndrime. Dalohet nga të gjitha qëndrimet që ti ke që i përkasi. Ora Dion, sa vjet që? Një teta leta. 24. Ora ju flijat, ju nuk keni ndonjë problem. Parimisht se unë se di moshën, po kur ajo ishte në moshën tënde dhe bënte eksperiencat që po bën ti, ti ishe të lagja të lujt kalqeto, vëlla se ishe 14 vjeç. Po mirë më dashuria as një moshë, Arion, shike këto mendime. Jam shumë e rritur thot. Madje po të frekuentohesh me mua, do marrësh vetëm leksione jete, jo dashurie, jo seksin, jete. Sepse ka një përvojë tjetër jetësore. Mirë, është njëjtën moshë ka Redioni, ka edhe Genti dhe mendoj që mbas nuk duhet të përshëndrojmë ai shumë çka ke kaluar. Tek një koment që Kelda ka bërë në fillim të këtij programi, sepse ndonjëherë ne diçka tjetër kemi në mend dhe diku tjetër shkojmë dhe gjejmë atë që unë them se ta të dy do martohemi. Ai është kaq naive sa të shkojë ditën edhe dashamin ta kemi në vetë tjetër. Po nuk mund të shkojmë çorras ditë Kelda që kërkon një djalë shumë eksperiencë. Po nuk po flas për rastin e Redionit, po flas që mbase Redioni mund të ketë 1 milion gjëra që Keldës nuk i pëlqen, por kjo mund të jetë mos jetë një prej tyre, se të njëjtin rast kemi dhe Gentin. Nuk është po pra, Gentin ka pëlqim, po thonë. Po Gentin ka pëlqim, se si e Gentit nuk e dati do duke e pa vend edhe e egzageruar fakti që Redioni kishte ardhur me dhuratat tek festa. Yes. Për ty po. Nuk e prisja. Nuk e prisja fare. Okej. I kam thënë jam surprizues, nuk e prisje normale.
Ndërkohë Rebeka, ti nga ana tjetër ke patur shumë të vështirë që të mbash Gentin. Të menaxhosh Gentin. Genti ishte me Gertën, ndërkohë që Rebeka ishte shpirti i festës, sa shumë ke kërcyer ti, sa më kanë thënë këto dhe persona që kanë qenë prezente në festë. Genti ishte me Gertën, ti e ndryhyn disa herë për të tërhequr vëmendjen që ai të vinte me ty, ja del në një moment, Gerta largohet, shkon diku në një qoshe mbrapa shtëpisë me Ardin. Do t'i kthehemi në një moment tjetër, besoj, ose nëse keni një koment, dim se çka keni bërë, më e thoni tani. Dhe pastaj Genti, pikërisht kur ti mendove që e sigurove, shkon tek Kelda. Omeg, mund të them diçka? Po. Më duket sikur shumë njerëz tek festa kanë ardhur jo për t'u kënaqur, po për t'u zënë ose për të sqaruar disa gjëra të tjera. Unë kisha vajtur se doja vërtet. Sa naive që je. Mendon që Genti po zihej dhe po sqaroi? Po. Unë asfar kuptova, unë Kelda kishte dëshirë të sqaronte një gjë me Kendin. Jo, unë sqaroj. Edhe Gerta kishte dëshirë të sqaronte një gjë me Gentin. Na çfarë kam kuptuar unë agenti? Genti nuk është tip që të thojë, "O më lirë hata." Është sqaruese. Jam shumë dakord. Edhe Albi me Katrinën sqarohen her pas here, i pam. Ne ishim duke kërcy, duke pi, to zije në vënd që të festojnë. Ha më gente? Unë kisha ta gjera për sëro dhe me gjerën dhe me keldën. Gjentë qarruese, po më thuaj pak qatë qarove? Sëpse, jo, pas thjesht një sjellet Gertës që ishte komplet shpërfilës edhe e pyta për qa ishte. Edhe thjesht, ti qarru ma to atër mbetit, ato gjera që ti ishte shone. Me fjallë. Dhe pastaj edhe me Keldën po ashtu se unë nuk jam nga ata që i thot shokut ma bëni një shoqe, po i shkoj direkt. Kurdo? Ti pas ke qenë në punë tek ajo festë. Jo, ti nuk pas ke qenë për të festuar. Edhe kam shijuar pafund, kam shijuar edhe me Rebekën dhe me Keldën dhe me Gertën. Mhm. Dhe me Albin. Kështu që po dhe me Albin më burr. Kështu që ti ore, di si jeti vlla si ato 7 xhuxhet e bërbardhës, ai xhuxhi funit. I gjo do e bërbardha. Mori vëmendje. Ti e bërbardha. Po i jepi më vlla hapësir vetë. Bërbardha. Kush më e gjo më burr? Bërbardha e. Ha, un bërbardha, un jam ai protagonisti. Ti kush je? Bërbardha. Cili je? Ndoj princ. Thuaj ti edhe emrin stadin se thot edhe Zhaku Renato. Ha. Po Zhaku si shpirt, po s'kemë Zhaku. Si jepi hapësir kohore. Po të mjesish ato 7 xhuxhet e bërbardhës, ai xhuxhi funit. Kemi bërbardhën këtu për kërkon dhe princin. Po arse na lodhe për të Albin, edhe Albin, po edhe Albin. Ti vazhdo gjë princin. Prap jap dorën Gentit, prap jap dorën Aldus, prap jap dorën Andreas. Gjithve jap dorën ty, sa jap dorën pse? Se të më mosh nuk je afër meje. Ka ardhur për çunat. Si më si xhuxha të bërbardhës, se ato vlla jepi drejtim, llaka ne, llaka ne, llaka llaka. Vlla jepi drejtim. Mos përmend Albi këtu. Ta thash edhe herë tjetër, nëse do të përmendësh Albi, maj si karamele në gojë. Kaq, të mbërcohesh. Lesa vetë vetë. Po, por s'na çmenë ato bubinë. Jeni duke bëu llaka llaka, unë isha në punë time, edhe pijen mangecën vet. Ha më burr. Çfarë të më merr pi po? Po mos e fol pra. Mos e thuaj Albi, çe do me Albin më vlla. Ora, ke punë me Keldën. Merru me Keldën, ke punë me Zhakun, merru me Zhakun, Marion. Çpun ke me Albin më vlla, ore fle, duke mendu për mua çfarë. Tan vazhdo programin. Ha, pun po e vazhdoj programin, po je ti a pjesa apo si je pjesë? Djema. Ha, se na çmej analizoni më rit. Po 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 po. Se ky Xhuxhi bërbardhës vetëm hedh ndaj gjë. Po bërbardhë. Kanalizoni më rit. I rikthehemi pak Rebekës, ju lutem, se do të shkojmë sërish. Njerëz që vuajnë ka rrallë me gjë. Po le më se bërbardha po le tani. E kuptoj, e kuptoj. Ka mundësi Rebeka të koment për Rebeka. Si? Bëri një koment Rebeka për Gentin që tha nuk të gjen keq të thot jo. Po. Jo, jo, si ishte mbi këtë, është vamirës. Jo, jo, kjo çuna Gentin që je pak ka që do ti mbash mirë, i mban pak mirë. Je. Me i thja që aji ka plotësisht interes. Që do t'i qesh? Jo, jo, që kjo do të që ti ke interes dhe kjo edhe ne të bëmë në zërë. Me kuptim që nuk do të prishësh mua beti, nuk je njëri arrogant që ti thua është diga. Jo, jo, shiko si është puna, unë kam të që kare një përqim për kejtë. Jo, një sekund, se kjo do të që ne kemi ma me zërë, këtë kjo nuk do të që i dashurua plotësisht me Rebekën. Jo, jo, nuk i kisha. Jo, kjo është, kjo është, momenti që ti... Atere, kjo është, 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 kjo është